Malizi duke parë një rritje të numrit të emigrantëve që kalojnë në përvend në një rrugë të re drejt Bashkimit Evropian, po konsideron ndërtimin në një gardhi me tela me gjemba në kufirin me Shqipërinë për të frenuar rrjedhën. Kjo është bërë ditur nga shefi i departamentit për kufirin shtetëror Vojislav Dragović. Mijëra emigrant nga Lindja e Mesme dhe Afrika e Veriut janë duke provuar shansin e tyre për të arritur në vendet më të pasura evropiane pasi trafikantët krijuan një rrugë të re në Ballkan. Nga Greqia nëpërmjet Shqipërisë, Malit të Zi dhe Bosnjës për në Kroaci, vend antar i BE-s. Bosnia tashmë po përballet me mijëra emigrantë të cilët u bllokuan pas një rruge përmes Turqisë, Greqisë, Maqedonisë dhe Serbisë, e cila u mbyll në 2016-ën, kur Turqia ra dakord për të ndaluar refugjatët në këmbim të ndihmës së BE-s dhe koncesioneve të tjera. Në rastin e një fluksi më të madh të emigrantëve, ne mund të ngrem një gardh me tela në kufirin me Shqipërinë, tha për televizionin shtetëror Dragović. Ai nënvizoi se autoritetet shqiptare shpesh kishin refuzuar të pranonin emigrantët që janë kthyer nga Malizi në marrëveshjen dypalëshe të ripranimit. Shumë vende në itinerarin e emigrantëve kanë siguruar kufijtë e tyre me pengesa fizike. Hungaria vendosi një gardh me tela me gjemba në kufijtë e saj me Serbinë dhe Kroacinë gjatë krizës në 2015-ën. Kur më shumë se 1 milion emigrant pushtuan kufijtë e Evropës.